Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi bashkë me parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas Meteoalb. Moti i kthjellët dhe relativisht i ngrohtë do të mbizotrojë në të gjithë territorin e vendit deri pas mesdite kur pritet kalimi i vranësirave nëpër të gjithë territorin. Më të dukshme vranësira do të jenë në zonat malore, veri-veri lindore dhe në ekstremin juglindor, por nuk priten rreshje. Parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të sillin shtim të vranësirave dhe lagështirës në ajër në pjesën më të madhe të vendit. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje si në mëngjes edhe në mesdit, duke luhatur vlera ditore nga minus 3 gradë Celsius deri në 18 gradë Celsius. Erët do të fryë lehtë dhe mesatare me shpejtësi maksimale mbi 35 km për orë, nga drejtimi verjor dhe veri perëndimor, duke sill në brigjet detare një dallgëzim 2 ballë. Por si do të jetë moti për nesër në vendin tonë? Sipas Meteoalb, Shqipëria do të vijojë të jetë në mbizotrimin e motit të kthjellët dhe të ngrohtë, si pasojë e qarkullimit të masave ajrore nga perëndimi dhe veri perëndimi i Europës. Orët e pasdites do të sillen vranësira të lehta dhe kalimtare nëpër të gjithë territorin, ku më të theksuara vranësira do të jenë përgjatë shtrirjes lindore. Megjithatë, nuk priten rreshje. Parashikohet që kushtet e qëndrueshme atmosferike të na shoqërojnë deri mëngjesin pasardhës. Temperaturat e ajrit do të rriten në vlerat minimale, por do të mbeten konstante në vlerat maksimale, duke u luhatur nga minus 1 grad Celsius temperatura me ullët në qytetin e Peshkopis, deri në 18 grad Celsius vlera maksimale shënuar për gjatë vijës bregdetare. Erët do të fryë lehtë si në tokë dhe në detë me shpejtësi maksimale 25 km për orë, nga drejtimi kryesisht lindor, për pasoj në brigjet detare do të gjenerohet një dallgëzim i ullët. Le të jemi tani me motin për nesër në kontinentin evropian. Sipas Meteoalb, Europa jugore do të mbetet në dominimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike, duke sjellë intervale të gjata me kthjellime dhe temperatura të larta, ku më të dukshme kthjellimet paraqiten në gadishullin e Ballkanit dhe brigjet e Egjeut. Gjithashtu me kthjellime, vranësira të lehta si edhe temperatura të larta do të jetë gadishulli iberik. Në ndikimin e vranësirave të shpeshta paraqiten ishujt britanik si edhe qendra e kontinentit, duke gjeneruar her pas here rrebeshe shiu dhe stuhi të fortë ajre. Europa veriore dhe ajo lindore vijojnë të jetë në mbizotrimin e rreshjeve të dëborës dhe ngritave të theksuara përgjatë gjithë 24 orëshit. Të nderuar shikues, ky është edhe moti për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër.